Do të mirë. Këto mbetesh. Përshëndetje. Përshëndetje. Shohim që këtu në kompleksin tuaj ndodhen disa pula ose qindra pula të cilat janë të ngordura dhe po qëndrojnë në një vend këtu. Sa të rrezikshme këto? Këto janë te mas të rrezikshme sepse janë ndotje mjedisore në këtë metodë që jemi tashi. Kurse kur janë të gjalla, sigurisht janë mënyrë për hapje si për shpendët, por ashtu edhe për njerëzit sepse kjo karakterizohet në sëmundje zoonoze, që është mund të transmetohet te njerëzit, pavarësisht sepse rastet në gjithë botën kanë qenë zero. A është normale që pula të ngordura të qëndrojnë kështu në ambient hapur? As pak normale. Ne kemi lajmëruar të tërë organet kompetente, ku sidomos mjedisin, shërbim veterinar, por dhe pushteti vendor që të marrin masa për heqjen e tyre, por kemi vënë re që s'ka pas asnjë dakordsi për këtë gjë. Për çfarë arsye? Sepse secila ka pas teoritë e veta dhe asnjëherë nuk kanë rënë dakord që ne t'i japim zgjidhje këtij problemi kaq të madh. Gjithmonë vendoset në pushtetin vendor një vend për depozitimin e tyre, le të themi për groposin e tyre. Si vjet, pse nuk ka ndodhur kështu? Pushteti vendor Durrës ka dhënë me shkresë që nuk ka hapësira për groposje të karkasave të ngordhura. Çfarë do ndodhë tash? Çfarë kërkon ju? Duhet që të dakordsohen pushtetet, si mjedisi, pushteti vendor dhe shërbimi veterinar që këto të gjejnë një vend për groposje. Nëse rrin kështu për kohë gjatë, shkaktojnë ndotje mjedisore. Sa probleme janë për shëndetin e njerëzve? Për shëndetin e njerëzve, nuk, kjo si smundje është zonos, por nuk ka problematika për shëndetin e njerëzve. Po përsa i përket pulave të cilat janë të gjalla aktualisht dhe janë me grip shpendësh? Ata për pulat janë këtu janë vektor transmetimi. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.